Mirë se keni ardhur në Ekopolitikë me mua Besart Kadian. Gjatë këtyre javëve kemi patur një emisionet të cilat janë munduar të zhvillojnë një debat me përsa i përket masave të ndërmarra nga politikat fiskale apo qeveria shqiptare për të ndihmuar bizneset sadopak. Diskutimi i bërë shpeshherë është që masat e ndërmarra nga qeveria kanë qenë në drejtimin e dur, por nuk kanë qenë të plota. Diskutimi që do ndihmuar vetëm bizneset të cilat arrin në xhiro deri në 140 milion lek dhe përjashtimi atyre bizneseve të mëdha apo bizneset të tjera industritë të cilat punësojnë me mira njerëz, ka qenë debati kryesor. Nga ana tjetër, përveç politika fiskale dhe Ministrisë së Financave, është domosdoshme të shihet dhe ndihma që është dhënë ekonomisë shqiptare nëpërmjet instrumenti tjetër, instrumenti i cili vjen si nevojë ose si ndihmë nga politikat monetare që kontrollohet nga Banka Qendrore e Shqipërisë. Një politikë e cila ka ulur normën e interesit bazë, gjithashtu ka bërë atë çfarë shumë qytetarë, shumë biznese mund të jenë prekur direkte, e cila ka të bëjë me shtyrjen me 3 muaj të paktën ose ristrukturimin e kredisë me 3 muaj në këtë periudhë të vështirë ekonomike. Është një vendim i cili ka qenë i pëlqyer ose më mirë i mirëpritur nga komuniteti i biznesit, por për të parë nëse ka qenë efikas dhe çfarë mund të bëhet më shumë, kam kënaqësinë të kem në lidhje direkte Guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, zoti Gen Seko. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Besart. Uroj të jeni mirë dhe diskutimi e kemi bashkë, kështu që do mundohemi të sqarojmë sa të mundemi ndoshta nga këndvështrimi juaj dhe institucional për sa i përket ndoshta ta fillojmë me të parën, parashikimin e rritjes ekonomike, parashikimin për këtë vit, si do të preket ekonomia shqiptare dhe si ka ndryshuar krejtësisht parametrat në këndvështrimin tuaj për këtë vit e për vitet e ardhshme. Atëherë, Besart, ne jemi duke bërë analiza dhe nuk mund të themi dot qartësisht dhe saktësisht një shifër se sa do të jetë rritja ekonomike, pasi ekonomia shqiptare mori goditje në 3 muajorën e fundit të vitit kaluar nga tërmeti dhe ndërkohë që ne po përgatiteshim për të filluar planin e rikuperimit të dëmeve nga tërmeti, pasëm në pandeminë e cila ka efekte më të mëdha. Efekti i rritjes në GDP në prodhimin e përgjithshëm bruto të ekonomisë shqiptare ishte negativ edhe në 3 muajorën e vitit kaluar, pasi të dhënat e fundit nga Instituti i Statistikave treguan një rritje negative me -0,1 të GDP-s. Eurozona, Shtetet e Bashkuara, gjithë shtetet e mëdha, por dhe rajoni kanë parashikuar rënje ekonomike. Ne jemi duke punuar me Fondin Monetar Ndërkombëtar, me Bankën Botërore, por kryesisht me Fondin Monetar Ndërkombëtar për të pasur disa parashikime sakta, por parashikimet janë shumë të varura nga zgjatja e pandemisë. Një gjë është e sigurt që goditja do të jetë e fortë, ne mund të kemi rritje negative këtë vit dhe besoj do të kemi një rritje negative, por e rëndësishme është që të jemi të organizuar që ta kalojmë periudhën e goditjes me sukses dhe të fillojmë sa më shpejt të rringritje. Kjo është ajo që mund të them për momentin. Nëse do të jetë rritja -2, -1 apo 0 apo plus diçka, është e pamundur në këtë moment asnjë nga bankat qendrore të gjithë rajoneve të shteteve më të mëdha nuk mund ta thotë dot saktësisht se sa do të jetë rritja ekonomike. Kuptoj. Kjo është me rëndësi për ndoshta për të theksuar, se dhe i pyetur kryeministri i vendit djeg, të njëjtë përgjigje ka dhënë që është e vështirë, por ju mendoni që do jetë në territor negativ, pra do jetë minus të paktën për këtë vit. Po me sa duket do të jetë në territor negativ, parashikimi nga Fondi Monetar Ndërkombëtar për disa shtete të mëdha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës është me shifra të thella negative, po kështu Italia ka parashikuar një rritje ekonomike negative, Kina ka parashikuar një rritje rreth 4% negative, pra -4%, natyrisht kur shtete kaq të mëdha do të kenë një rritje negative dhe ne mund të kemi një rritje negative. Në rast se ne do të jemi në gjendje të rikthehemi në kushtet normale sa më shpejt, atëherë dhe rritja dhe frenimi i rritjes negative do të jetë më i shpejt. Kjo është për tu parë. Do të kemi besoj një rritje negative, por kjo nuk është fundi botës. Rikthimi mund të jetë më i shpejt dhe më i vrrullshëm mbas kalimit të pandemisë. Kuptoj. Normalisht këto lloj krizash vijnë një herë në 10 vjet, themi kjo, po kjo që po ndodh me Shqipërinë që ndodhi 2 herë dhe goditjet e tërmetit dhe kjo pandemi besoj që ka vështirësuar jashtëzakonisht shumë biznese dhe për të shlyer kredit. Ndërkohë të dhënat tregojnë, paktën 3 muajorën e parë që kredit me probleme janë ulur. Ka kontradiktu ose shihni që masat e ndërmarrë kanë qenë aq efikase sa bizneset të shlyejnë në kohë dhe mendoni që do i shlyejnë në kohë të gjitha kredit që kanë?
Jo, të dhënat e tremujorit të parë besart nuk reflektojnë efektet e pandemisë. Në fakt, treguesi kredive me probleme ka evoluar shumë pozitivisht edhe në vazhdim të tremujorit të parë, përfshirë dhe efektet e tërmetit. Dhe kjo tregon një punë shumë mirë të bërë nga ana e bankave nivelit 2, po ashtu dhe të performancës të bizneseve dhe të klientëve në funksion të kredidhënies. Kjo tregon që tregu është ndërgjegjësuar në raport me biznesin e tij në radhë parë dhe në raport me marrëdhëniet me bankat e nivelit 2. Treguesi kredive me probleme ka ardhur në rënje nga një shifër shumë e lartë para disa vitesh, 25%, dhe ne po merrnim frutet e një pune shumë vjetare të bërë, si në treguesit me kredive me probleme, ashtu dhe në treguesit e tjerë të shëndetit bankar dhe kryesisht dhe kredidhënie. Për herë të parë ku një rritje të mirë të kredidhënies në ekonomi, pra rritja e kredisë si për bizneset dhe për individët ka qenë në nivele afër 8%. Por fatkeqësisht në hasëm të situatë, e cila do të ndikojë patjetër dhe treguesin e kredive me probleme. Treguesi kredive me probleme, shifra që ju that nuk përfshin, nuk reflekton efektet e kësaj krize që ne po përjetojmë, pasi shifrat janë të caktuar për të raportuar. Natyrisht ne do të shohim një përkeqësim të treguesit kredive me probleme në muajt dhe në tremujorët e ardhshëm, po ashtu do të kemi një ndikim në rritje të kreditit. Kjo është për të parë se sa. Ne kemi marrë masa në bashkëpunim me sistemin bankar ta mitiguar këtë risk, menaxhuar këtë efekt. Bankat janë të ndërgjegjshme për këtë çështje dhe ne si rregullator jemi duke menaxhuar, por sigurisht që ne nuk do të pretendojmë për të pasur një rrënje të vazhdueshme të pasi është e qartë që klientët po hasin shqetësim dhe nuk do të jenë në gjendje të shlyejnë detyrimet e tyre, pasi biznesi është mbyllur, ekonomia është bllokuar, situata është ajo që ne shohim. Guvernator, në vendimin e marrë për uljen e normës së interesit, ju jeni shprehur që Shqipëria gëzon shëndet të mirë ekonomik dhe financiar, parametrat e funksionimit të ekonomisë dhe sektorit bankar janë të shëndetshëm, rezervat e likuiditetit dhe të kapitalit sektorit bankar shqiptar janë të larta. Këto janë arsyet situash që ne nuk duhet të shqetësohemi pavarësisht rënjes ekonomike themi këtë vit, në tërësi qytetarët nuk do të kenë shqetësim në tërësi për ekonominë shqiptare? Shiko, besart, ne duhet kemi patjetër shqetësim sikurse tërë bota është e shqetësuar. Konkluzionet që ne kemi thënë janë disa masa sigurie preventivuese për të ulur në efektet negative të krizës me cilën ne do të përballemi. Shqipëria gëzon shëndet të mirë ekonomik dhe financiar, do të thotë që ne kemi pasur një rritje të mirë ekonomike dhe prisim një rritje edhe më të mirë ekonomike. Shëndet të mirë financiar do të thotë që ne kemi pasur një sistem bankar dhe sistem financiar të mirë kapitalizuar me likuiditet të mjaftueshëm. Po element na japin ne një siguri të mjaftueshme që periudhën e goditjeve të krizës ne do të arrijmë ta menaxhojmë dhe ta kalojmë me sa më pak dhimbje. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk do të jemi në gjendje të frenojmë rënien ekonomike ose të mos kemi efekte. Situata financiare me sistemin bankar është një nga shtyllat dhe një nga elementët kryesorë që do të ndikojë pozitivisht në kapërcimin e kësaj situate. Por nuk duhet keq kuptohemi, pra sistemi bankar nuk është i vetmi që do të jetë varga e shpëtimit. Duhet të ketë paketa masa tjera që ne po i shohim nga ana e qeverisë shqiptare, por e rëndësishme është që sistemi financiar është në gjendje të sigurojë likuiditetin e mjaftueshëm për të gjithë agjentët ekonomik në treg dhe ne si bankë qendrore të kemi likuiditetin e mjaftueshëm për të furnizuar sistemin bankar dhe nëpërmjet sistemit bankar të gjithë agjentët ekonomik. Ne kemi marrë disa masa dhe kemi funksionuar normalisht dhe gjatë këtyre ditëve, pavarësisht nga goditja, pra kemi bërë operacione repo me bankat e nivelit 2 duke furnizuar pa kufi likuiditetit. Tregu ka qenë në gjendje për të tërhequr gjithë likuiditetin e nevojshëm për monedhën vendase. Gjithashtu qeveria shqiptare ka tërhequr dhe një sasi likuiditeti nëpërmjet eurobondit nga sistemi bankar. Një lajm i mirë është që Fondi Monetar Ndërkombëtar në ditët e fundit ka komunikuar ngushtë me Ministrinë e Financave dhe me ne, dhe ne së fundi, jo më larg se dje kemi formosur një marrëveshje dhe një facilitet i veçantë për kohë krizash është bërë valid, pra 175 milion euro do të jepen nga Fondi Monetar Ndërkombëtar për qeverinë shqiptare në formën e një huaje dhe likuiditeti i nevojshëm në monedhë të huaj, pra në valutë, në euro, është siguruar si nga për momentin, si nga sistemi bankar, ashtu dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar.
Do të jemi të qartë që disa parametra, disa kritere të cilat ishin të parashikuara në kohë normale, siç ishte niveli i borxhit, niveli i deficitit buxhetor, nuk do të respektohen, pasi ne jemi në një situatë jashtëzakonshme dhe sigurisht në bashkëpunim me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe institucionet e tjera ndërkombëtare ne jemi duke bashkëpunuar dhe është orientim dhe i tyre që ne do të duhet të dalim përkohësisht nga disa objektiva, siç ka qenë konsolidimi fiskal, pra ulja e nivelit borxhit, do të detyrohemi të kemi një rritje të nivelit borxhit për një periudhë të përkohshme dhe pastaj me kapërcimin e krizës do të kthehemi përsëri konsolidimit fiskal. Jemi duke punuar për parashikime. Mendohet që viti 2020 patjetër do të ketë, ndoshta edhe 2021, po e sigurt që viti 2020 do të ketë një rritje të nivelit borxhit, një rritje të deficitit fiskal dhe praktikisht kjo rritje do të mitigohet dhe do të vi në rënje në vitet e ardhshme. Kjo nuk është vetëm për Shqipërinë, kjo është për gjithë shtetet. Sigurisht që situata është Kjo është një lajm i mirë. Pra $170 milion janë të aksesueshme, besoj brenda pak muajsh apo kohësh për qeverinë shqiptare. Jo, $175 milion do të jenë të aksesueshme besoj që nga java tjetër. Nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, është të cilat nuk janë të destinuara detyrimisht për një objektiv të caktuar, janë thjesht ndihmë suport për financat shtetërore. Për ekonominë shqiptare. Natyrisht janë në funksion buxhetit shtetit për të menaxhuar situatën e krizës dhe për të ardhur ndihmë të ekonomisë shqiptare për të plotësuar nevojat me likuiditet të buxhetit shtetit në valutë huaj. Nga ana tjetër, ne si Bankë Qendrore kemi furnizuar sistemin bankar me likuiditetin e nevojshëm, që gjitha gjendet ekonomike të kenë likuiditet. E rëndësishme ka qenë me fillimin, pasi ne po kalojmë 4-5 javë, dhe këto 4-5 javë edhe ne kemi testuar situatën e përgjithshme, në radh parë qytetarët kanë qenë shumë të mirë kuptuar dhe kanë treguar një nivel të lartë qytetarie në respektimin e rregullave, ligjeve, sigurisht në radh parë për të ruajtur shëndetin e tyre, por edhe për shumë elemente të tjerë. Dhe normalisht ne kemi parë që nuk ka pasur, pra nuk ka prevaluar paniku pavarësisht nga situata e caktuar, sistemi financiar, rrjeti i bankave është furnizuar normalisht me kesh, klientët pavarësisht nga situata rradha që kanë ardhur si pasojë e masave të marra kanë qenë në gjendje për të performuar shërbimet e tyre, kanë tërhequr keshin e nevojshëm. Pra në një situatë emergjente për një periudhë përkohshme që kemi pasur dhe goditjen më të madhe, ne kemi qenë në gjendje të menaxhojmë nëpërmjet sistemit financiar dhe sistemit bankar situatën për tërheqjen e keshit të nevojshëm dhe për kryerjen e transaksioneve financiare. Paralelisht ne kemi marrë dhe disa masa në fakt për t'i lehtësuar ne si Bankë Qendrore, si heqja e komisioneve për transfertat elektronike, e cila do të lehtësonte transfertat jo kesh, transfertat elektronike nëpërmjet bankingut të internetit, në mënyrë që njerëzit mos shkonin patjetër në bankat e nivelit dytë për të tërhequr para, për sa mund kishte e mundur nëse do të kryeshin transaksione pa prezencën e qytetarëve në nivelin në prezencën e bankave, këto mund të kryeshin nëpërmjet internetit dhe kemi ulur nivelin e komision me një masë të marrë nga Këshilli Mbikëqyrës dje. Kemi ulur nivelin e komisioneve, kemi marrë masa për të bërë një furnizim krejt normal me kesh për bankat e nivelit dytë, po momenti i parë, java e parë ka qenë pak interesante, të provuar dhe të testuar që situata me sistemi bankar ka ecur normalisht. Kjo është lajm i mirë. Për sa i përket dhe vendimit tjetër që të paktën është bërë publik që asnjë prej bankave nuk do mundet të ndaj dividendin për 6 muajt e parë të vitit 2020? Po, ky është një vendim tjetër që ne morëm në mbledhjen e dieshme të Këshillit Mbikëqyrës, vendosëm që për një periudhë të përkohshme, për një 3 mujor, të ndalojmë, të pezullojmë shpërndarjen e dividendit nga ana e bankave të nivelit dytë. Në fakt, bankat e nivelit dytë kanë një normë të lartë mjaftueshmërie kapitali, pra ajo është në nivelin 18%, ka nivelin 12% minimal i kërkuar nga ne si Bankë Qendrore, dhe një farë mënyre edhe mund mos ta kishim marrë këtë masë, por kjo është një masë prudence e cila në situatën e krijuar, në situatën e jashtëzakonshme, duke pasur parasysh edhe rekomandimet e Bankës Qendrore Europiane dhe të Autoritetit Bankar Europian, na bën ta merrnim për të qenë sigurt. Ne do të shohim mesurinë e sistemit financiar, do të shohim mesurinë e ekonomisë, do të shohim si do të evoluojë zgjatja e pandemisë. Dhe mund ta kancelojmë, ose mund ta mbajmë të masë deri në fund vitit. Kjo është për të parë, bankat e nivelit dytë është rëndësishme që janë bashkëpunuese, janë shumë mirëpunëse, kanë dhënë maksimumin e tyre në menaxhimin e situatës krize, nuk kanë pasur mirëkuptim të plotë në gjithë masat e marra, natyrisht që masat janë në bashkëpunim me sistemin bankar, shoqatën e bankave.
Gjendja është likuide dhe me kapital të mjaftueshëm, por ne si Bankë Qendrore, si regulator, duke parë edhe masat e para, vendosëm ta marrim këtë masë për të qenë sigur. Guvernator, ndërkohë disa biznes ose qytetarë në fillim kanë qenë të çorientuar nëse do të ishte automatike shtyria me 3 muaj e pagesës së kësteve për sa i përket kredive të marra. Ndërkohë ju para pak ditësh keni bërë dhe në faqen tuaj zyrtare një link ku njerëzit mund të bëjnë pyetje apo të dërgojnë informacione shtesë, që kërkojnë informacione shtesë për sa i përket pse do të shtyrë kredia. Pra, ka qenë një konfuzion, nëse është automatike apo secili rast është individual. Unë kam sqaruar që nuk është automatike, pra që do të thotë nuk është në 100% të gjithë kredimarrësit të gjithë bankave shtyrja e kredisë për një afat 3 mujor, por është vetëm për ata klientë cilët do të hasin në përshirësi ka situata e vështirë financiare që vjen nga pandemia. Dhe natyrisht mund të jenë shumë klientë, biznes ose individ, por që këta klientë do duhet të kontaktojnë bankën, të informojnë bankën për vështirësinë e tyre financiare dhe në këtë rast kredia do të shtyhet. Në një afat 3 mujor, ne kemi bërë lehtësirat e nevojshme, kemi bërë ndryshimet regulative si Bankë Qendrore për mos duar bankat me provizione, me fonde rezervë për mbulumin e humjeve ndërkohët, pra për të kërkuar mundësinë bankave që të bënin këtë shtyrje, kemi kooperuar bashkëpunuar me bankat dhe kemi mirë kuptuar për të bërë shtyrjen në mënyrë proaktive të gjithë klientëve që kanë vështirësi financiare. Disa bankat veçanta e kanë aplikuar, po përmend e kanë aplikuar të masë. Disa banka tjera janë duke elaboruar pasi nuk kanë gjendje likuiditeti kaq të mjaftueshme sa bankat që e kanë aplikuar. Përgjithësisht, që thoya që bankat janë shumë proaktive e kërkesën shpejt aplikimin e kësaj mase, pra janë të ndërgjegjëstuar edhe në çdo rast që klientët kanë një vështirësi financiare, kredia do të shtyhet për 3 muaj, por duhet kuptuar që portofoli dhe numri i klientëve është shumë i madh, vetëm edhe si ishte bërë 100% automatike të bëjmë me ligj nga ana e qeverisë. Normalisht përsëri bankat do të kishin një vonesë kohore, do të kishin një vështirësi. Pasi nga njëra anë kemi kufizimet të caktuara orare të cilat vijnë si pasojë masave për përshëndetjen e njerëzve dhe klientëve. Nga ana tjetër, shtyrja e fatë kreditive kërkoi një firmosje, një marrëveshje të re të kreditimit, të cilat nga banka. Pra ka një paper, ka një punë të caktuar e cila kërkon një kohë të caktuar. Dhe po të mendoshin gjithë portofoli në një moment caktuar do të kërkohet shtyhet, sigurisht që ka disa vështirësi procedurale, burokratike, të cilat funksionalisht ndodhin këto. Sigurisht janë duke qetësuar për respektimin e këtyre afateve, kanë dhe ankesat e tyre. Për këtë arsye ne kemi njoftuar të gjithë klientët që mund të ankohen pranë Bankës Qendrore për të kooperuar, për të ndihmuar, për të lehtësuar procesin e shtyrjes së këtij afati të mujor, edhe ne në bashkëpunim me klientët dhe në bashkëpunim me bankat. Do kemi ju një këshillimor në këtë rast. Pra nuk është se është pasi pa aplikohet te Banka e Shqipërisë, është vendimi që ju e merrni ju vendimin. Ju thjesht ndihmoni klientët në procedurën me bankat e nivelit 2. Ne si autoritet mbikëqyrës kemi drejt të ndërhyjmë dhe të shikojmë gjithë procesin dhe të gjykojmë dhe të vlerësojmë me bankat e nivelit 2. Natyrisht marrëveshja e kredisë është një marrëveshje midis klientët dhe bankës. Dhe në fundit është banka ajo që gjykon. Por ne do ta shohim, ne kemi një dakordsi parimore me gjithë bankat për shtyrë këstet dhe ne do të shohim se si po funksionon, sa proaktiv është funksionimi i procesit të shtyrjes kredive 3 mujore me bankat. E vërteta është që ankesat kryesore nuk vijnë nga klientët e bankave, mund të ketë disa ankesat me një numër të vogël nga klientët e bankave, pasi bankat janë duke funksionuar në mënyrë proaktive. Ankesat më shumë kanë ardhur nga institucionet financiare jo banka. Institucionet financiare jo banka, bankat kanë likuiditetin, pasi të ardhurat nga këstet janë bërimi tyre i likuiditetit dhe jo depozitar. Institucionet financiare jo banka pra funksionojnë me një skemë të ndryshe dhe nuk kanë të njëjtin qasje të proaktivitet si bankat e nivelit. Por sigurisht që ndryshimet regulative dhe urdhri i dhënë përfshin dhe institucionet financiare jo banka dhe ne do të ndihmojmë të gjithë klientët për të zgjidhur sa më shpejt. Kjo është një vendimmarrje që se keni bërë më parë, pra jemi duke hyrë gjithmonë në më shumë territore të reja. Dhe në pjesën e dytë të emisionit do doja të diskutoni për këto masa që janë një të precedenta edhe për sa i përket ndoshta edhe lehtësimit sasior, si diskutim që është hedhur. Po të përqendrohemi te kjo pjesë. Në fillim thamë që në 3 mujorin e parë kreditë me probleme nuk janë të larta. Dhe kjo është gjë e mirë.
si parashikohet, ose mi çfarë parashikohet të ndodhi gjatë vitit? Ju i thatë që bankat janë të mirë kapitalizuar, mund ta përballojnë ndoshta edhe kredit me probleme, por në tërësi si parashikohet, me kaq informacion sa kemi të paktën në këtë muaj të vështirë? Tani, unë e thash besjar që parashikimet në këtë situatë janë të vështira. Ajo që ne shpresojmë është që të kemi një kozgjatje sa më të shkurtër të situatës pandemisë dhe të masave shtrënguese, sepse sa më shpejt që të lirohen masat, aq më shpejt do të fillonte ringritja dhe rimikëmbja e ekonomisë. Aq më tepër që ne jemi edhe para sezonit turistik dhe siç e dim turizmi është një nga shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare, në rast se qershori do të ishte një muaj pozitiv, pra do të kishim një kthim të situatës së turizmit, natyrisht që ne kemi marrë informacion që fluturimet janë pezulluar për një afat gjatë dhe ajo që presim të ndodhë është turizmi i brendshëm, pra është shfrytëzimi i resorteve dhe ambienteve turistike nga shtetasit shqiptar dhe kjo do të ketë impaktin e vet. Natyrisht mund mos jetë kaq i lartë se sa të hyrat të ardhurat nga turizmi, nëse kufit do të ishin të hapur, por prapë do të ketë një efekt pozitiv. Por dhe ky efekt pozitiv do të varet me kozgjatjen e pandemisë. Duke pasur parasysh që shumë pritshmëri janë me pikpyetje akoma, janë në varësi të kozgjatjes dhe në varësi të masave shtrënguese që rreth parë i dedikohen ruajtjes së shëndetit të popullatës, edhe parashikimet nuk mund të jenë shumë të sakta. E rëndësishme është që sistemi financiar, sistemi bankar, kjo krizë, kjo gjendje, sistemi financiar e gjeti të shëndetshëm dhe kjo në fakt nuk është vetëm Shqipëri, kjo është në shumë shtete të botës. Fatmirësisht, masat e mara, kriteret e shtrënguara të riskut pas krizës së 2008-s e forcuan sistemin financiar kundrejt një krize tjetër të ardhshme, ndoshta pritje financiare, por ndodhi kjo krizë që erdhi nga pandemia. Dhe sistemi financiar është gjetur relativisht i përgatitur në shtete të ndryshme të botës dhe po kështu dhe në Shqipëri. Ne kemi qenë duke diskutuar dhe kemi pritur kritika për të pritjen e likuiditetit, për mos përkthimin e likuiditetit në ekonomi, dhe bankat kanë qenë vazhdimisht nën kritika në thojza nga agjentë ndryshëm ekonomik për mos kreditim të mjaftueshëm. Nga ana e tyre sigurisht që bankat kishin të drejtën e tyre pra si kërkonin kriteret e caktuara të riskut, nuk do donin që të rritej, do donin të rritej kreditimin në mënyrë të shëndetshme, pa përsëritur kredit me probleme ose shkeljen e kritereve të rrezikut që ishte para vitit 2008, por kjo situatë i gjeti bankat me një gjendje shumë të mirë likuiditeti dhe kjo gjendje e mirë likuiditeti i shërben pozitivisht kësaj situate. Gjithashtu masat e marra nga ne si regulator, si Bankë Qendrore, për mjaftueshmërinë e kapitalit, duke qenë strikt dhe overprudent, duke kërkuar një normë më të lartë mjaftueshmërie e kapitalit, pra duke detyruar bankat për të mbajtur rezerva më të mëdha, gjithashtu shkon në favor të kësaj situate. Pra pavarësisht nga situata me kthimet e kredisë që dhe ne dhe sistemi bankar është koshient që bizneset të cilat kanë vështirësi do të kenë shtyrje në kthimin e kësteve, dhe ne kemi bërë lehtësimin rregullativ që edhe bankat mos i rëndojnë me humbje, me provizjon ose me fonde rezervë për humbje në mënyrë që raportet e tyre të jenë të pranueshme. Por sigurisht që një rritje në kredit me probleme do të ketë. Se sa do të jetë kjo rritje unë nuk mund ta them, por natyrisht që do të ketë. E rëndësishme është që mjaftueshmëria e kapitalit të bankave, gjendja e likuiditetit dhe raportet kryesore të shëndetit financiar të sistemit bankar të ruhen, ne prapë do të përpiqemi të ruajmë, në mënyrë që sistemi financiar të mos cënohet. Stabiliteti financiar për ne është një prioritet, është një parakusht të cilin nuk do ta cënonim pavarësisht nga kriza. Pra stabiliteti financiar, bankat do të përdorin gjithë kapacitetet e tyre, gjithë mundësitë e tyre në ndihmë të kësaj situate, janë duke bashkëpunuar me profesionalizëm dhe me një ndërgjegjësim të lartë, por natyrisht ne nuk do të lejojmë që të cënohet stabiliteti financiar, pra të ketë prekjet të mjaftueshmërisë kapitalit, prekjet likuiditetit në ato nivele që do të cënonte depozitat. Ne do ta kalojmë krizën duke u mirë koordinuar, duke marrë masa, por dhe duke ruajtur stabilitetin financiar të vendit. Pra, masa kryesore mbetet që mbetet ekonomia shqiptare dhe pas krizës të mbetet në këmbë me një sistem financiar të shëndetshëm. Dhe ky është objektivi që ju e konfirmoni. Eksakt. Qose mundemi do kalojmë tek disa pyetje që po vijnë nga qytetarët për sa i përket disa shqetësime që kanë, por nuk do ja bëj pyetje ju direkte, por janë tematike që ndoshta duhen trajtuar. Do kalojmë në një shkputje të shkurtër publicitare, do kthehemi pastaj me diskutimin për sa i përket kredive që ta pak më parë dhe çfarë mund bëjnë qytetarët në këtë kohë, por kursin e këmbimit dhe për sa i përket garancisë sovrane që ka ofruar qeveria shqiptare dhe si ndikon kjo pastaj në gjithë komunitetin e biznesit. Reklama dhe kthehemi sërish me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë.
Kemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, zotin Genceko. Pra, diskutimi që po mundohemi të marrim është sa të shëndetshme janë bankat e Shqipërisë, bankat e nivelit 2 dhe guvernatori po jep të gjithë si thua mbështetjen institucionale, por gjithashtu dhe analizën institucionale që janë të mirë kapitalizuar, që do thotë çfarëdo që të ndodhi ndoshta edhe me ekonominë, ato janë të gatshme dhe nuk do të cënohet pavarësisht masave që janë normal, nuk do të cënohen asnjëherë për të qenë të shëndetshme deri në fund të kësaj periudhe të vështirë. Ndërkohë, guvernator, ka qenë një shqetësim i javës së shkuar dhe qytetarët u çorientuan faktikisht për sa i përket luhatjes së kursit të këmbimit, kryesisht me euron. Kjo ishte për arsye institucionale, spekulative, të përkohshme, do të kemi shqetësim? Besart, ne kemi një regjim të lirë të kursit këmbimit, e kemi theksuar gjithmonë, që thotë që kursi i këmbimit saktohet përmisht praktikisht nga kërkesa dhe oferta në treg për monedhë kombëtare dhe për valutë huaj. Kemi vënë re që gjatë këtyre viteve kemi pasur një mbiçmim të kursit të këmbimit, pra kemi pasur një mbiçmim të monedhës kombëtare dhe një nënçmim të euro. Kemi pasur dhe shumë kritika për këtë nga bizneset, kryesisht nga eksportuesit për këtë mbiçmim. Ne kemi ndërhyrë sipas parametrave që ne kemi si bankë qendrore, ne ndërhyjmë në treg kur ka çrregullim, kur ka spekullim ose kur goditet rëndë objektivi ynë i inflacionit. Por këto janë në raste shumë të rralla dhe regjimi i lirë i kursit këmbimit në një ekonomi të hapur siç është Shqipëria është ai që funksionon dhe ai që do të mbetet. Pra ne do të vazhdojmë kemi një regjim të lirë të kursit këmbimit. Sikurse kemi theksuar, kursi i këmbimit është bazuar kryesisht tek fundamentet. Në të kaluarën, pra para këtij ndryshimi në kurs, ne kemi pasur një mbiçmim dhe kemi thënë që ky mbiçmim bazohet tek fundamentet, të cilat kanë qenë të ardhurat nga investimet e huaja direkte në ekonomi, të cilat kanë qenë nivele të larta gjatë këtyre periudhave viteve të kaluara, afërsisht 900 milion, 1 miliard euro çdo vit sipas shifrave zyrtare të raportuara nga institucionet publike, institucioni statistikave ose Banka e Shqipërisë. Kemi pasur të ardhura nga turizmi. Vitin e kaluar kishim një të ardhur 2.1 miliard euro nga turizmi, po pak a shumë rreth 2 miliard euro kanë qenë të ardhura midis 1 dhe 2 gjatë viteve të fundit. Remitancat në Shqipëri kanë vijuar të mbeten të konsiderueshme. Rreth 1 miliard euro vitet e fundit, mbi 1 miliard euro në vitin e kaluar kanë qenë të ardhurat nga remitanca. Pra vetëm nga këto 3 kanale që unë përmenda janë disa miliarda euro hyrje euro në ekonominë shqiptare. Natyrisht për një ekonomi të vogël, këto të hyra janë të mjaftueshme për të mbiçmuar kursin e këmbimit. Në këtë situatë, me bllokimin e përgjithshëm të gjithë kanaleve, natyrisht do të ketë një efekt në kurs, dhe kursi është treguar shumë sensitiv. Në radhë parë ne kishim dhe një mungesë eurosh cash të caktuar në javët e kaluara nga bllokimi i fluturimeve, pasi pa shpjeguar tani mënyrën e funksionimit të kleringut të eurove të monedhës huaj, do të kërkonte detaje teknike. Thjesht do thoja që neve kishim mungesë eurosh që cilën e siguruam me një javë, por gjatë kësaj periudhe pati një situatë ngërçi dhe kjo ndikoi. Pra, përveç faktorëve fundamental, të cilët janë faktorë thelbësor të ekonomisë dhe përcaktojnë kursin e lirë të këmbimit në një nivel të caktuar, po kështu ishte edhe një faktor i caktuar për një javë caktuar, pasi euro siguroi pasaj në përmbajtjes sasia e nevojshme eurove dhe është dakorduar dhe është rregulluar që mos kemi më probleme për furnizimin me euro të sistemit bankar dhe të tregut. Por për sa kohë do të thoja, për sa kohë që regjimi i lirë i kursit të këmbimit do të vazhdojë dhe ne këtë regjim do të mbajmë, nuk do të mbajmë një regjim fiks kursit. Kursi do të përcaktohet nga kërkesa dhe oferta në treg, natyrisht ne nuk do të ndërhyjmë dhe kursi do të jetë ai që kon tregu. Unë nuk mund të them sa do të jetë kursi, se nuk e parashikojmë dot. Nëse ne do të parashikonim sakt kursin, atëherë do të mund të kontrollonim. Nuk e kontrollojmë dot sakt kursin, asnjë bankë qendrore nuk e kontrollon dot për përjashtim të rastit kur vendos një kurs fiks, por në këtë rast kontrollohet kursi, por ka pasoja të tjera, ka efekte të tjera në ekonomi. Në rast se ne mbajmë një regjim të lirë të kursit të këmbimit, sikurse shumë shtete mbajnë, natyrisht ne nuk e parashikojmë se kontrollojmë dot kursin, por ne përpiqemi të kontrollojmë, të shmangim spekulacimet tek kursin e këmbimit dhe të mbajmë regjimin e lirë të kursit të këmbimit. Kjo është ajo që unë mund të thoja për lidhur me kursin e këmbimit. Ditët e fundit ne kemi vënë re që kursi është stabilizuar përsëri, pra sjellja e bankave, spreadet janë ngushtuar
dhe sjellja e bankave është më e normalizuar në drejtim kursit këmbimit. Pa ka një rikthim. Por sa do të jetë kursi i këmbimit dhe si do të jetë, nuk mund të parashikoj dot askush. Unë ka pozicione profesional që kam shumë kolegë dhe miq më pyesin edhe kapitale njerëzore dhe nga shqetësimi që kanë për biznesin e tyre që si do të shkojë kursi, po sinqerisht që nuk e di as unë për veten time, askush nuk e parashikon dot se si do të shkojë kursi, është shumë e vështirë. Prandaj shpjegova faktorët fundamental. Pse ka ndodhur bazuar me disa faktorë fundamental. Në rast se ekonomia jonë do të vazhdojë të jetë kas parimisht tani, dhe kjo nuk do të thotë që do të ndodhë eksaktësisht kjo që po them. Në rast se ekonomia jonë do të vazhdojë, do të rikthehet shpejt rivëkëmbjes dhe ne do të vazhdojmë të kemi një turizëm zhvilluar, pasi është një nga shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare dhe kjo sjell euro. Në rast se do të vazhdojmë të kemi remitanca, do të vazhdojmë të kemi investime të huaja, natyrisht këto vinë në euro. Një nga arsyet, po për mos ta hapur këtë temë tani thjesht për ta përmendur tangent, një nga arsyet që ne kemi bërë një strategji deeuroizimi është edhe kjo që po ndodh dhe që mund ndodhi her pas here, pra shmangja e rrezikut të kursit këmbimit për një transmetim më të mirë të politikës monetare dhe për të zvogëluar ndikimin negativ në stabilitetin financiar të vendit. Prandaj kemi kërkuar një politikë deeuroizimi për të pasur një nivel sa më të ulët deeuroizimi, për ato raste kur është e panevojshëm pjesat në euro, funksionimi i ekonomisë me euro, atëherë jemi përpikur ta shmangim, por kjo është një betejë tjetër e cila nuk është momenti tani. Kuptoj. Unë po do rikthejmë te kjo pjesë të deeuroizimit, ndoshta se duket si betejë e shkuar, për i përket kësaj krize që ndoshta dhe me instrumentet që i keni në dorë do kishte dhe më shumë efikasitet për ndihmuar të gjithë qytetarët shqiptar. Por ajo çfarë po thoni është që kjo është llotari, pra nëse janë mbyllur bastet, kjo është i basti i ri. Kushdo që mendon që mund ta kuptoj kursin e këmbimit dhe të marrë të konvertoj paratë që ka në euro, në lek dhe pastaj të rikthej prapë etj. Këto gjëra ju nuk i rekomandoni dhe thoni që askush mund të parashikojë, ndaj mos të luajnë me kursimet e tyre apo bizneset apo qytetarët me këtë gjë. Korrekt. Kjo që thatë juve është një statement, një thënie shumë korrekte. Çdo në parim përgjithsisht, në çdo moment krize, çdo sjellje ose transaksioni të caktuar për të këmbyer nga një monedhë tek tjetra në momente paniku, gjithmonë përgjithsisht është provuar që shkakton humbje në bilancet dhe në financat, qoftë bizneseve, qoftë qytetarëve. Qetësia dhe maturia dhe vëzhgimi i tregut me qetësi, pra transaksionet financiare rekomandohet të bëhen në funksion të nevojave që kanë bizneset për aktivitet dhe në një situatë të qetë financiare dhe ekonomike. Përgjithsisht transaksionet financiare, këmbimet, konvertimet nga lek në euro, nga euro në lek ose dollar, në një situatë paniku, përgjithsisht kanë rezultuar që të shkaktojnë humbje, pasi situata ka kthyer. Për shembull, po ta bëjmë pak më thjeshtë në mënyrë më popullore, shumë njerëz në ditën e pikut të maksimumit të zhvlerësimit të lekut, filluan të këmbenin dhe po na pyesin si do të shkojë. Dhe për një moment dhe ne vetë mendonim që do të kishte një zhvlerësim më teshëm atë javë. Ndërkohë që tamam në momentin e pikut dhe u kursi dhe ra. Pra është i paparashikueshëm. Mund të ketë zhvlerësim. Për momentin kemi një sjellje korrekte të kursit këmbimit të treg, pra nuk po ka luhatje, po këtë ta shohim. Pavarësisht se si do të efektet e krizës të ekonomi dhe efekti i ekonomisë pastaj në kursin e këmbimit. Guvernator, nuk e di nëse shifin Netflix, por shqiptarët sot po shohin serialin Casa de Papel, ku kanë parë që printojnë parat dhe pastaj me ato para mund të bëjnë çdo duan me 2 miliardë euro. Dhe ka dalë një diskutim dhe në Shqipëri, po qesh se besoj e ke parë, jo? Ka dalë dhe një diskutim në Shqipëri parat helikopter, pra që një më shumë përflitet disa ekonomistë ose dhe qytetarë që thonë që pse nuk printojnë para dhe to para të jepen direkt të qytetarëve. E keni menduar, është pjesë edhe pse nuk bëhet, qofse nuk e bëni? Kjo është një teori, pesard ju besoj e dini, e keni lexuar, po për një shikuesi tuaj, kjo është një teori e cila ka lindur kryesisht periudha krizës dhe kriza e vitit 2008 e ka elaboruar pak më shumë, nuk është aplikuar. Përgjithsisht bankat nëpërmjet instrumentave të tyre kanë aplikuar lehtësimin sasior. Banka Qendrore Europiane dhe Banka Qendrore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Federal Rezerva janë dy shembuj kryesor, po kështu edhe Banka e Japonisë dhe Banka e Anglisë për politikat e tyre monetare të ndjekura, të lehtësimit monetar dhe të lehtësimit sasior. Lehtësimi monetar është ulja e normës interesit për stimuluar kreditimin, konsumin dhe investimet, pra për të pasur një normë më të ulët, një çmim më të ulët, kurse lehtësimi sasior është ai që bankat qendrore të këtyre shteteve kanë bërë duke
ndërhyrë në treg me likuiditet duke blerë borxhin e qeverisë. Pra blerë letra me vlerë bono thesarit të qeverive të tyre nëpërmjet sistemit bankar ose kryesisht në bankar, ka kanë injektuar likuiditet në treg. Kanë rrisur masën monetare të qeverisë dhe i kanë dhënë një frymarrje dhe një injektim të caktuar të ekonomisë. Një nga teoritë e caktuara në këto kohra të vështira krizash që tregu ka pasur nevojë për likuiditet, ka qenë dhe teoria e helikopterit monetar, që Banka Qendrore të printoj para dhe t'i shpërndaj direkt tek qytetarët. Kjo ka mbetur një teori, është një koncept, po shohim vetëm 2-3 ditë parë në Anglisë, kundër kësaj, si e krizës, këto teori i ka bërë përsëri, i ka rigjallëruar dhe i ka hapur në opinionin publik, jo vetëm Shqipërisë, po të shteteve tjera. Dhe normalisht një teori e pa aplikuar, një teori e cila në rast se ne kemi dhe specifikën tonë që kemi nivel të lartë të eurizimi dhe ne do të kishim një inflacion edhe më të përshpejtuar në rast se në mënyrë hipotetike do të prezumonim që ne do të bënim këtë gjë, që nuk shtrohet çështja dhe nuk është në planet dhe strategjitë tona për ta bërë, pasi unë e shpjegova që ne kemi likuiditetin e nevojshëm sistemin bankar, sistemin financiar, kemi në euro dhe në monedhë kombëtare, ne kemi likuiditetin e nevojshëm si bankë parametra për të llogaritur sesinë e parasë në qarkullim dhe nevojën e likuiditetit që ka tregu në qarkullim. Pra praktikisht nëpërmjet sistemit bankar ne kemi furnizuar në mënyrë të vazhdueshme, bile gjatë kësaj periudhe kemi hequr dhe limitet pensionet të repo, kemi vazhdimisht furnizuar sistemin bankar, sigurisht kundrejt një kolaterali, po me likuiditetin e caktuar, por është e panevojshme që të përdoren teoritë e helikopter mani, pra që ne të printojmë para pa kriter dhe të japim qytetarëve, për arsyen e thjeshtë se do të zhvlerësoj, do të kishim një zhvlerësim të paras, pra do të kishim një rritje çmimesh, do të kishim një rritje të jashtëzakonshme çmimesh, gjithmonë në mënyrë hipotetike, po flasim se nuk do ta bënim. Në rast se do të hidheshim para pa kriter, natyrisht që çmimet mund të konvertoheshin në valutë huaj dhe kjo para nuk do të kishte asnjë vlerë, po t'i kthehemi 97-s, ne kemi pasur si shembull dashmëri. Kriza ekonomike dhe financiare asaj periudhe bëri që ishte një dollarizim të ekonomisë. Dhe përgjithsisht kudo që shkoje, përveç dyqanit bukës, të gjithë mallrat e tjerë ishin të kuotuar në dollar. Dhe nuk kishte asnjë vlerë paraja, pasi në atë kohë vajti 170-180 në maksimumet e saj, mund shkonte edhe më keq, po koha ktheu. Pasi çdo gjë ishte kuotuar kundrejt një kursi këmbimi. Po të kthehemi edhe krizës së Turqisë, e njëjta gjë ndodhi edhe në Turqi dhe Banka Qendrore e Turqisë në atë periudhë detyrua të shtonte zerot në kartë monedhë. Pra shtoi 3-0 dhe 6-0 në kartë monedhë dhe përgjithsisht ekonomia turke ishte dollarizuar dhe çmimet ishin kuotuara në monedhë huaj në dollar, pasi atëherë ishte dollari në atë periudhë. E njëjta gjë do ndodhte në rast se neve do të printonim para pa masë. E para nuk është e nevojshme. E dyta dhe sikur do të kishte efekte negative në ekonomi, do të kishte efekte pa dëshiruar në makroekonomi. E rëndësishme është që situata që buxheti i shtetit, qeveria dhe agjenda ekonomike të sigurojnë agjendën ekonomike, bizneset dhe individët të kenë likuiditetin e nevojshëm. Sigurisht që ne jemi në një periudhë krize dhe natyrisht që gjithë palët në një periudhë krize do të kenë disa humbje të caktuara. Në rast se mbyllet biznesi, mbyllet aktiviteti, mbyllet jeta në thojza deri diku, sigurisht që do të ketë disa humbje të caktuara dhe gjithë po psojmë disa humbje. Bizneset do të kenë humbjen e tyre, qytetarët, individët, buxheti, gjithkush do të ketë një humbje. Por kjo humbje duhet pranuar, menaxhuar, mirë menaxhuar dhe ka përcyer sa më shpejt me masat e marra, më pas se do të na duhet të ndërmarrim reforma të tjera strukturore për të shpejtuar rritjen ekonomike. Por duhet të jemi ndërgjegjshëm që do të kemi një humbje të cilën do duhet ta menaxhojmë në periudhë të pandemisë. Nuk ka asnjë strategji Banka Qendrore për të përdorur helikopterin monetar për të printuar para më shumë. Ne kemi sasinë e nevojshme, kemi printuar gjithmonë para dhe ne do të funksionojmë me likuiditetin e nevojshëm në monedhë fondase, kurse për monedhën e huaj unë ja shpjegova më parë burimet nga të cilat qeveria dhe nuk po marrin. Sigurisht që kemi edhe një situatë të pres likuiditetin në sistemin bankar. Jeni qartë, pa ju po thoni që edhe nëse qytetarëve do japësh 200.000 lekë para shtesë të dhëna në xhep, fuqia e saj blerëse nuk do jetë 200.000 lekë, por do jetë më pak se sa aq dhe do ndryshoj krejtësisht si edhe në gjithë informacionet ekonomik në shoqëri. Më shumë do të jetë kaos se sa përfitim.
Praktikisht po, në rast po të printonin pa kriter para, pasi ne printojmë dhe masa monetare në qarkullim është rritur, nuk po hynë shifra, edhe para pandemisë, edhe para kësaj krize ne kemi rritur masën, sasinë e paras qarkullim, si pasojë e nevojave të ekonomisë për kartë monedhë. Dhe kjo është rritur, por kjo është rritur në mënyrë të kontrolluar, gjithmonë duke pasur parasysh mbajtje në kontroll të inflacionit dhe të parametrave makromonetarë. Në rast se ne do ta tejkalonim këtë gjë, do të fillonim, pra në rast se biznesi do të mbyllej, do të kishte situatë krize, si kjo situatë që ne po kalojmë, dhe të mendohej që kjo situatë kalonte, është një mendim naiv, mendohej që kjo do të kalonte, të puar më shumë para dhe të shpërndar para njerëzve, kjo do të ishte naive, pasi prishen fundamentet dhe do të kishim inflacion. Thjesht do shtrejtoheshin çmimet dhe asgjë më shumë. Kuptoj. Ndërkohë, nuk e di nëse kam saktë, por ju keni thënë që keni një plan të mundshëm për lehtësim sasior. Faktën shumë ka qarkulluar në publik. Ku dallohet nga paraja helikopter? Se ndoshta edhe qytetarë prandaj kish kuptuar dhe ekonomistët në vend, në komentet e tyre. Tani, lehtësimi sasior është blerja e letrave me vlerë që ne, pra konkretisht lehtësimi sasior që ne si Bankë e Shqipërisë do bëjmë është nëpërmjet blerjes letrave me vlerë, në rast se do ta bëjmë, se nuk e kemi bërë, por nëse kriza dhe nevojat e buxhetit, deficiti buxhetor, brenda kritereve ligjore dhe përcaktimeve ligjore, neve do të financojmë deficitin, pasi kjo është e parashikuar dhe e përcaktuar, duke blerë letrat me vlerë të qeverisë shqiptare nëpërmjet sistemit bankar. Ky është lehtësimi sasior. Sigurisht që buxheti i shtetit është ai që do të menaxhojë krizën në raport me qytetarët. Nuk janë bankat qendrore. Bankat qendrore propozojnë me likuiditetin kur ruajnë parametrat makroekonomik dhe monetar dhe stabilitet financiar në sistemit bankar dhe stabilitetit të çmimeve dhe kooperojnë me qeverinë, bashkëpunojnë me qeverinë për të furnizuar me likuiditetin e duhur dhe për të patur nivelet e duhura të kontrolluara të borxhit dhe të niveleve makroekonomike. Ky është roli i bankave qendrore. Është buxheti i shtetit, është fisku ai që furnizon, dhe kjo po ndodh në Republikën e Shqipërisë. Është buxheti i shtetit ai që shpërndan ose jep ndihmat, asistencë sociale, pagat në krizën, jo krizë, pastaj janë të elaboruara. Teoria e helikopterit monetar është që bankat qendrore të shkojnë direkt tek qytetarët duke premtuar para. Këto janë teori, nuk janë praktika. Praktikisht, lehtësimi sasior është ai që u thash, që neve furnizojmë sistemin bankar dhe nëpërmjet sistemit, qoftë agent ekonomik, qoftë qeverisë shqiptare, në rastin e lehtësimit sasior, në rastin e do të bëjmë bono thesari, pasi qeveria shqiptare emiton bono thesari në sistemit bankar i plenit të vitit, në këtë rast do të plante edhe Banka e Shqipërisë, pra do të rriste financimin kundrejt qeverisë, do të financonte deficitin buxhetor në një farë kuptimi, në rast se do të përkeqësoheshin parametrat makroekonomik, këto do ta shohim, mund të ndodhë, dhe ne kemi bërë këtë plan. Po ky është plani që ne kemi bërë dhe ky është plani të gjithë bankave qendrore, qoftë në rajon, qoftë në gjër, jo vetëm bankat qendrore të rajonit, por bankat qendrore të shteteve më të zhvilluara. Këtë plan kanë aplikuar, për asnjë nga bankat qendrore deri në sot nuk kanë parë që të aplikojë teorinë e helikopterit monetar. Banka angleze bile reagoi shumë ashtë përkundër para javën e kaluar. Këto janë mënyra funksionale për të ruajtur parametrat makroekonomik të vendeve dhe për të funksionuar tregu normalisht. Sigurisht që duhet të jemi të qartë, unë e thash që këto janë masa për të mbajtur tregun me injektim, për të ruajtur parametrat ekonomik, por kjo nuk do të thotë që të shmangen efektet e krizës 100%. Se jemi në një krizë, tani shpreha ko luftë përdoret kudo. Nëse ne flasim për një luftë, pavarësisht është një armik i pakëshëm, duhet të jemi koshient që do të kemi dhe humbje. Flasim gjithmonë për humbje financiare. Se mund të ketë dhe humbje jetës në aspekte shëndetësor, por ne dy po diskutojmë për aspektin financiar. Dhe sigurisht që duhet të jemi koshient, dhe të rëndësishme është të menaxhojmë sa më mirë humbjet, të zvogëlojmë nivelin e humbjeve dhe të fillojmë sa më shpejt të rikthyen ekonomike. Ne si Bankë Qendrore këtë rol kemi si regulator që të marrim masa në mënyrë që ta mitigojmë humbjen, ta menaxhojmë sa më mirë periudhën, ta kapacojmë sa më shpejt, të mbajmë gjallë organizmat, mbajmë gjallë parametrat makroekonomik që tregu të funksionojë normalisht. Fatmirësisht kemi parë që tregu ka funksionuar normalisht në këto javë vështira, ka qenë javë shumë vështira, duhet të jemi të qartë, njerëzit kanë stresuar, një pjesë janë pa punë, do të vazhdojnë masat, mund të vazhdojë bllokimi, vazhdon papunësia, pasiguria rritet. Gjitha këto janë elementë që ndikojnë në psikologjinë e njerëzve dhe ndikojnë dhe në sjelljen ekonomike dhe në konsum të gjitha. Pra deri tani në këtë situatë, për të qenë realist, situata është menaxhuar mirë dhe kjo është dhe falë dhe qytetarëve shqiptarë që janë treguar dhe të ndërgjegjshëm dhe të mirëfilluar. Dhe reagimi ka qenë reagim over qytetar. Tani të shohim si do të zgjas
Fatmirësisht dhe këto ditë po shohim një ulje të numrit të rasteve, rastet janë në rënje, ka një ide, kam e dëgjuar, nuk e kam zyrtare ose konfirmuar, që ne kemi kaluar pikun edhe profesorët dhe mjekët e nderuar që dëgjojmë po thoni më larg se dje që piku mendohet që mund të ketë qenë fundi i marsit. Në rast se ka qenë kështu, atëherë me parashikimet e qeverisë shqiptare dhe me parashikimet e kryeministrit, nga fundi i majit neve do të fillojmë të lehtësojmë, mund të fillojmë rikthimin dhe ringritjen. Po, le të shpresojmë tek Zoti që do. Ndërkohë, nëse mund të bëj një përmbledhje edhe për teleshikuesit. Pra ju po thoni që shteti shqiptar ka gjetur financim të paktën për muajt e ardhshëm me $175 milion nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, gjithashtu euro, gjithashtu dhe me eurobondin Arkandër e bërë para një jave me €100 milion të tjera, pra deri diku financimi nuk është i nevojshëm që ju të hyni në të blini direkte për borxhin publik ose për të financuar deficitin, sepse janë dy instrumenta të tjerë që po funksionojnë. Gjithashtu kursi në valutë, sa po ndërhyri, këto janë të ardhurat në valutë, sigurisht për pjesën e të ardhurat në lekë, edhe këto qeveria shqiptare i ka garantuar për momentin, nuk është një situatë që ka nevojë për të metuar bono thesari. Mund të ketë më vonë, po tani jo për moment. Gjithashtu ju thoni që kursin e këmbimit qytetarët të mos shqetësohen, se të shohin me vëmendje, por jo të spekulojnë, sepse askush nuk di se çfarë do ndodhi me atë dhe është akoma e paparashikueshme dhe duhet bëjmë kujdes. Dhe e rëndësishme që po vinë disa mesazhe këto çaste për sa i përket ristrukturimit të kredisë. Pra rikthehemi prapë tek shqetësimi kryesor i qytetarëve. Disa për mesazhet që vinë është që kanë aplikuar, por disa për institucioneve financiare jo banka kërkojnë të paguhet dhe në rast se nuk paguhet do paguhet dhe kamat vonesë. Po, e përmendëm pak më parë, po. Pash edhe në televizion dje, unë u thash në fakt, janë institucione financiare, jo banka, ato që janë më të vështira në negocim në këto raste. Dhe parimisht po ju them juve, po kjo nuk e ndihmon qytetarin në hallin e tij, pasi ai ka hallin e tij dhe nuk ka të ardhurat e mjaftueshme për të paguar kësën e kredisë. Por institucionet financiare, jo banka, nuk mbahen me depozita dhe ka një situatë vështirë dhe kanë qenë të parat që reaguan, nuk ishin kaq bashkëpunuese sa bankat në raport me ne si Bankë Qendrore kur morëm të mas shtyrjen e kësave tremujore, pas shtyrja e kësave tremujore atyre ata i bëjnë fiqe, sepse modeli i tyre i biznesit funksionon me kësat e kredive. Pra ata japin kredi dhe marrin kredi dhe në varësi të kësave të kredive ata funksionojnë. Megjithatë kemi diskutuar dhe me ata, kemi diskutuar me Bankën Evropiane për Indeksim të Zhvillim dhe Bankën Evropiane për Indeksim të Zhvillim dhe ka dhënë në dispozicion një linjë kredie, po këto duan pak kohë dhe procedura burokratike të cilat nuk bëhen funksionale një herë, ndërkohë që klienti ka datën e caktuar dhe do të donte ta zgjidhte problemin me institucionin financiar jo bankë. Institucionet financiare jo banka, për informacionin e publikut, zën 5-6% të tregut, 95% të tregut e zën bankat. Kemi realist, pra pjesa dërmuese. Saktë, por ndërkohë janë shtresat më të varfra që prekin kryesisht apo jo? Patjetër. Jo, absolutisht, unë jam dakord. Unë do t'i thoja qytetarit që të bënte një informacion me shkrim në faqen e Bankës së Shqipërisë, që ne kemi bërë politike, kemi refleksuar se pasur qytetarëve, të bëj një ankesë me shkrim dhe ne pa diskutim që do t'i adresohemi dhe do të kontaktojmë institucionet financiare për të zgjedhur. Okej. Guvernator, faleminderit. Emaili është publiket@bankofalbania.org. Ndoshta për ata që e shohin. Guvernator, shumë faleminderit dhe ju uroj sukses edhe në menaxhimin e kësaj krize të paprecedent për ekonominë shqiptare, por është e paprecedent për gjithë botën. Faleminderit juve, Besart. Faleminderit, ju uroj suksese në punë. Ndërkohë, pas guvernatorit do kemi në linjë direkte zotin Agron Sheaj, i cili është ish deputet i Partisë Demokratike ndodhet në Itali, dhe zotin Ilir Ciko, ekonomist, për të diskutuar pikërisht atë pjesë tjetër, atë diskutim që bëhet për politikat fiskale. Pra kemi qeverin nga një anë dhe politikat monetare nga ana tjetër, që u munduam ta sqarojmë të paktën me zotin Seiko, që falenderoj që mori kohën për ta shpjeguar. Por shqetësim mbetet që shumë qytetarë kanë aplikuar për atë që është titulluar, është emërtuar nga vetë kryeministri paga e luftës, por ndërkohë të paktën dhe në redaksi kanë ardhur mesazhe që shumë për atyre e meritojnë të marrin pagën, por nuk e marrin dot. Zoti Sheaj ka thënë diçka shtesë që me këtë pagë që do të merret, shumica atyre do paguajnë sigurime shoqërore dhe nuk i mbetet praktikisht asgjë në xhep. Kalojmë një shkputje publicitare sa të bëjmë lidhje teknike dhe do diskutojmë pikërisht për këtë pjesë dhe çfarë mund të bëhet.
Jemi rikthyer në ekopolitik, për nuk ka sot gjë më të rëndësishme ndoshta përveç shëndetit publik se sa ekonomia dhe Ora TV ka qenë gjithnjë afër jush me këtë diskutim për ekonominë. Të paktën në këtë hapësirë kemi shfrytzuar për interesat e qytetarëve për të kuptuar ndoshta çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare. Të gjithë kanë shqetësime të ndryshme, duke filluar nga ata që janë në punë informale, që nuk janë fare në radarin e qeverisë, ata që janë në punë formale, të cilët bizneset e cilëve janë mbyllur, janë të shqetësuar për të ardhmen, janë të shqetësuar për muajt që vinë, nëse do të mundën të paguajnë ushqimin apo dhe dritat. Dhe ky nuk është problem vetëm në Shqipëri, është problem kudo, por Shqipëria ka specifikat e veta dhe më shumë ndoshta mund të ishte bërë. Maqedonia është një shembull ku ka ndihmuar me paketë më të madhe financiare qytetarët e saj. Gjithashtu Serbia ka bërë një paketë jashtëzakonisht të madhe me vlerë 5.1 miliard euro, ku ka shtyr pagesën e sigurimeve shoqërore dhe sigurimeve shëndetësore për të paktën 6 muaj dhe pagesa të cilëve do filloj vetëm në 2021. Kanë masat të cilat kanë ndihmuar qytetarët, ndërkohë qeveria shqiptare ka vendosur të ndihmojë ato qytetarë, bizneset e të cilëve janë mbyllur dhe janë në xhiro nën 140 milion lekë të vjetra. Disa politikanë, ekonomistë kanë qenë të pakënaqur me këto masat dhe mendojnë që mund të ishte bërë më shumë. Shpresoj të kemi në linjë direkte zotin Ilir Ciko, ekonomist, si dhe zotin Agron Sheaj, ish deputeti i Partisë Demokratike dhe sipërmarrës i suksesshëm. Mirëmbrëma të dyve. Mirëmbrëma Bestart, kënaqësi. Faleminderit Ilir, faleminderit Agron. Mirëmbrëma Bestart. Ilir, ta filloj me ju, paga e luftës apo dështone kam titulluar unë, sepse edhe në redaksi, po edhe në mesazhe kanë ardhur disa mesazhe nga qytetarët që thonë që kemi aplikuar në ashton që e meriton, por nuk e marrin dot, ose aplikojnë 2-3 herë për diçka që teorikisht do të ishte sa më e shpejtë apo jo. Patjetër, Besart, po duhet kemi parasysh diçka që është një masë që është vendosur një situatë emergjente, është një masë për cilën nuk kemi pasur një përvojë të drejtësishme, dhe është tjetër që ka një nxitim në të procedurët. Unë besoj se ka vështirësi burokratike në drejtim të mënyrës se si është të trajtuar ky problem. Konstatoj që ka një vullnet për ta zgjidhur problemin, pavarësisht se qasja që është kryer për këtë masë është relativisht e kufizuar, pasi adresohet vetëm një kategori të caktuar biznesesh, ato që kanë drejt për drejt të përkuara nga masat e qeverisë për shkak se kanë mbyllur qytetin e tyre. Ndërkohë që situata me bizneset e tjera është më problematike dhe shumë për njerëzve të cilët kanë hapur vështirësi dhe kanë ankesa gjatë këtyre viteve të fundit, përgjithsisht i takojnë edhe kategorisë tjetër, pra që nuk është e mbyllur zyrtarisht, por që në fakt e ndihen pasojën e krizës në mënyrë të njëjtë si të gjitha bizneset e tjera të cilat e kanë mbyllur plotësisht aktivitetin. Kuptoj. Ndërkohë, Agron, çdo i vetpunësuar thonë ju, në biznesin e vogël do të paguaj brenda datës 20 prill 240.000 lekë të vjetra për sigurime shoqërore dhe në periudhën janar-mars. Një pjesë e vogël prej tyre qeveria do t'ia jap një 260.000 lekë në muajin prill. Pra atyre i mbetet praktikisht vetëm 2.000 lekë. Pra keni pasur shqetësim që kjo masë pavarësisht se duket sikur po ndihmon, faktikisht gjitha paratë do i marrë prapë shteti. Po, do të thënë që kjo nuk është gjë që them unë, te parashikon ligji, brenda datës 20, të gjitha bizneset e vogla duhet të paguajnë sigurimet për nëse janë të vetpunësuar vetë ata për veten e tyre, nëse kanë punësuar të tjerë dhe për personat që kanë punësuar, do të paguajnë sigurimet për 3 muajshin e parë. Këtë nuk e them unë, e thot ligji. Qeveria nuk ka marrë përsipër, nuk ka shtyr këtë pagesë për të lehtësuar biznesin. Që automatikisht edhe ata pak biznese që do marrin gjoja të famshmen pagën e luftës, s'kan për të përfituar kurrë se çfarë, se 20.000 lekë kanë për 2.000 lekë të rrera, 12. Pavarësisht faktit që ata janë shumë pak, sepse po flasim, është parashikuar të jenë pak, se sipas qeverisë teorikisht do të ishte 30.000 biznese, po me sa duket edhe ata 30.000 po i marrin dot sepse kanë për fajt burokracive, që mendoj në këtë pikë, duke sigur janë bërë qëllimisht për të kufizuar akoma më shumë numrin e përfituesve të kësaj pake të luftës. Ndërkohë për llogaritje të thjeshtë, vlera mujore e kësaj pagi, qoftë do marrin të 60.000, është afërsisht 12 milion euro. Vetëm ndihma që i ka dhënë ekonomisë shqiptare, qeverisë shqiptare, Bashkimi Evropian është diku te 40 milion euro. A duket sikur qeveria po tregohet shumë cungune, pra nuk po e zgjidh qesën në një farë mënyre?
Kjo, unë do thosha është qesharake, nëse ne mendojmë që rrogat në privat janë rreth 300 milion euro, 200 milion euro, 180 milion euro në vit, në muaj. Kështu që nga 180 milion, qeveria do ndihmojë me 12 milion, ndërkohë që ne e dim shumë mirë që kur kanë hyrë në fuqi fundimet në lëvizje, mund të themi që të paktën 80 apo 90 apo 70% të punësuarve nuk janë në punë, nuk po punojnë. Është minimalisht, mendoj. Çfarë impakti mund të ketë kjo, Ilir, në të ardhmen, me kjo politike e cila qartazi nuk do mund të ndihmojë të gjithë? Shiko, padyshim që është e kufizuar dhe krahas problematikës që ka në mënyrën se si është konceptuar si skemë, duhet kemi parasysh që dhe burimet tona për të bërë diçka më shumë janë të kufizuara. Gjendja se ku ndodhemi dhe mundësitë që ofrojmë për të mbështetur biznesin në këtë situatë të vështirë reflektojnë edhe vështirësitë që ne kemi në hapësirën fiskale për raste të tilla emergjencë dhe mendoj që ajo çfarë mund nxjerrim nga gjithë kjo që po ndodh, të cilën urojmë që të përfundojë sa më shpejt, është së pari që një mësim që Shqipëria për raste të tilla në të ardhmen do të jetë shumë më e përgatitur, por natyrisht që shumë vite kjo fiskale është më kufizuar për detyrimeve që qeveria ka marrë përsipër në kuadër të kontratave të ndryshme që ajo ka për zbatim. Tani, unë krahas çështjes së ndihmës së drejtë për drejtë që jepet për biznesin të cilat e kanë mbyllur aktivitetin, unë ajo që do të thoja që mërcilë ndoshta shoh hapësirë dhe që mund të bëhet diçka më mirë në ditët që vijnë, është që është e nevojshme që brenda vendit të ketë lirshmëri më të madhe për ushtrimin e aktiviteteve. Ka një numër konsiderueshëm aktivitetesh ekonomike të cilat pavarësisht se jemi ende në një fazë kritike të përhapjes së kësaj epidemie, mund të fillojnë aktivitetin dhe mund të japin kontribut. Ashtu sikurse bëhet një ligj i jashtëzakonshëm për masa shtrënguese, penalizuese për ata që i shmangen karantinës, do të thosha që do të ishte shumë e udhëtë që Shqipëria në pas mendon që të ishte shumë më toleruese për të sjellë bizneset të vogla, por edhe individët të për të mundur që ata të sjellin produktet dhe shërbimet e tyre brenda vendit. Ka shumë aktivitete të cilat janë të mbyllura dhe me një lirim paksa të situatës, të shoqëruar me një kujdes për distancën fizike që duhet nga personat, të gjithë mund të përfitojmë pasi do të bëjmë të mundur që qarkullimi i paras brenda ekonomisë të mbetet jo në nivele atrofike siç ka vajtur në këtë periudhë që flasim. Tjera vjen, unë do thosha që shumë në Tiranë shumë ankohen për shembull edhe për aktivitete falimentare të bizneseve të vogla, kafeterive. Janë shumë prej bareve apo kafeve të cilat propozojnë dhe thonë janë të gatshëm që mos e hapim them lokalin ku njerëzit të ulen nëpër tavolina apo mund të ofrojnë distancën në tavolina, po të paktën të kenë mundësi që të kenë një hotel që t'i ofrojnë kafen personat që dëshirojnë apo mund të vinë të marrin kafen për ta konsumuar. E jap thjesht një shembull ilustrues, po mund të sjell edhe të tjerë, siç janë fshatarët e ndryshëm që në të gjithë vendit të cilët produktet e tyre nuk arrin dot të sillen në Tiranë. Dhe unë do të isha shumë i kënaqur që nëse makineria shtetërore nuk do ditë të jepte parada nga ato që i përkasin kohës Don Kishotit me autoblinda në për rrugë, por do të doja shumë të tepër që makineria shtetërore edhe mjetet e ushtrisë të ishin në dispozicion pikërisht atyre fermerëve të cilët sot janë duke i hedhur produktet e tyre sepse nuk kanë se ku t'i shesin. A është e mundur që mund të ndihmojmë cilindoj që sot është i gatshëm dhe është duke punuar në Shqipëri? Ju po thoni kemi bërë gjë më të thjeshtë të mundshme, mbyll gjithçka me idenë e normale të mospërhapjes së një sëmundje të padukshme. Por nga ana tjetër kemi harruar krejtësisht impaktin dhe çfarë mund të bëhet dhe në këtë mbyllje, çfarë mund të bëhet për të ndihmuar. Saktë. Edhe unë do thoya që ka duhet patjetër që të ecim në këtë drejtim, Shqipëria ka nevojë të marrë frymë dhe jo të jetë mbyllur. Agron, ju jetoni në Itali apo jo për momentin, jeni akoma në Itali. Duke parë dhe nga larg ndoshta, si e parashikoni ose më mirë çfarë do ndodhi me ekonominë shqiptare? Tani, kuptoj që dysh parashikimi në këtë situatë është jashtëzakonisht shumë e vështirë. Do thënë që prioriteti i parë i çdo qeverie është shëndeti i njerëzve. Pastaj prioriteti i dytë kuptohet është ekonomia. Mund të themi që fatmirësisht Shqipëria ka një numër të prekurish edhe viktimash nga koronavirusi për arsye edhe të masave që janë marrë. Kjo është e pamohueshme. Kuptohet që këto janë marrë në dëm të ekonomisë.
tani ka ardhur momenti që mendojmë edhe për ekonominë, kuptoj. Unë mendoj që qeveria duhet të bëj eksperimente, duhet të bëj atë që kanë bërë gjitha qeveritë në përballë. Nuk është e vërtetë që qeveria nuk ka para. Qeveria ka para. Gjë e parë që mund të bëjë qeveria është të lëvizë ato impenjimet që ka marrë, detyrimet që ka marrë për si vjet, që nuk janë të domosdoshme si investimet, PPP-t e famshme, shumë mirë mund të shtyen. Ka qenë një lajm pak më parë që më në fund qeveria u tërhoq të paktën nga 2 rrugë, pjesa ajo rruga Aurikumit dhe Milot Balldren, në mos gaboj. Tani ato ishin 2 rrugë që ishte shumë vështirë që të bëheshin pavarësisht koronavirusit. Qeveria i ka marrë kohë për ato dyja sepse ka indicje shumë të forta abuzimi dhe korrupsioni që vinë si pasojë e garave që janë bërë me një ofertues vetëm, po sidomos e kostos për kilometër të atyre rrugë, flasim për 5-10 milion për kilometër. Kështu që unë mendoj që ka qenë më shumë ajo arsyeja se sa koronavirusi. Në qoftë se duan, qeveria ka akoma hapësirë të tjera, vetë kryeministri Rama ka folur në një emision tjetër, në një televizion, duke thënë që vetëm për si vjet janë parashikuar për rrugën e Kompit dhe për rrugën e Arbrit 47 milionë euro që kanë gabim. Ky është një impenjim apo një investim që shumë mund të shtyhet, minimalisht mund të shtyhet vitin e ardhshëm, që u gjenden tek rreth 50 milionë euro të tjera. Le ta mbaj objektivin politik që do t'i ndërtoj, po të paktën të shtyhen dhe këto para të përdoren. Minimalisht të shtyhen, nuk po se tani nuk është momenti për debatuar, do anullohen, janë korruptive, janë korruptive. Këtu tani po flasim për një emergjencë. Minimalisht do të shtyhen, si çdo familje në një moment emergjence, kur i ndodh diçka e papritur, shtyn të gjitha investimet, nëse kanë dërmën të rregullojë shtëpinë, investimin e shtyn sepse ka nevojë të mendoj për ushqimin, si fillim për mbijetesën, edhe ne në këto kushte jemi. Ne po flasim për qindra mijëra të punësuar, që kanë humbur vendin e punës, nuk po punojnë edhe nuk kanë për të marrë një rrogë në fund muajit. Unë fatkeqësisht do doja shumë të isha optimist dhe të mendoja që kjo gjë po shkon drejt fundit, që ekonomia do hapet, çdo gjë do rifillojë. Po dyshoj shumë i kjo. Ne duhet të përgatitemi për rastin më të keq. Rasti më i keq do thotë se më pyet edhe për Italinë. Itali sapo janë shtyre për 3 javë të tjera kufizimet, të njëjtat kufizime që kemi patur për një muaj, pothuajse mbi një muaj, edhe për 3 javë, dhe nuk është e thënë që në fund të këtij 3 javori do rihapet ekonomia. Vazhdojnë e vdesin me mijëra, me qindra njerëz faktikisht. Çdo ditë numri të prekurve po bie, po prap është jashtëzakonisht shumë i lartë, pasim sot për shembull janë shtuar me mbi 4000 raste të reja të prekur me koronavirus. Kështu që nuk kemi në kushtet për të menduar edhe për të bërë planet sikur duke menduar që do rihapet diçka për disa javë apo në fund të muajit. Kuptoj. Për të thënë edhe vetë në fakt, duhet ta zgjas shumë. Kështu që nuk është e vërtetë që qeveria nuk ka para. Guvernatori sapo tha që qeveria ka marrë 100 milionë euro, mbi 100 milionë euro mori nga bondi në euro që po eurobondi që bën me bankat e nivelit 2 mori nga FMN-ja dhe akoma sipas kryeministrit, sipas guvernatorit ka akoma mundësi për të marrë borxhe të tjera. Tani borxhi publik kuptohet në kushte normale, çdo qeveri duhet kujdeset ta limitojë sa më shumë dhe ta frenojë. Bile edhe sikur ta zvoglojë do ishte akoma më mirë. Po në kushte të jashtëzakonshme borxhi është vetëm lehtë që kemi, vetëm mundësi që kemi për të përballuar një gjendje të tillë. Agron, vazhdon mendoni që do ishte më mirë që qeveria të paguante ose të merrte përsipër të gjithë bizneset ose të gjithë qytetarët të paguheshin një pagë 3 mujore të paktën për të kaluar këtë situatë. Mesazhet që po vijnë tani është që njerëzit nuk kemi para për të paguar taksat, po na kërkojnë taksa po s'kemi se s'jemi në punë. Pra janë shqetësime reale. Qeveria mund të bëjë 2 gjëra. Ose do paguaj një pjesë të pagës, që mund të jetë 80% apo 70%, që nuk po flasim për shifra maramëndse. Një llogari e thjesht për të paguar rreth 50% të rrogave do mjaftonin në privat flas, do mjaftonin rreth 60 milionë euro. Tani kisha bërë para sa kisha bërë një postim për këtë gjë. Po flasim, nuk është një shifër e vogël, por nuk është një shifër e jashtëzakonshme. Rreth me 60 milionë euro pak a shumë qeveria mund të përballojë një numër të madh pagash të sektorit privat. Tani duke bërë këtë gjë, pastaj qeveria nuk ka nevojë të shtyjë pagesën e dritave, nuk ka nevojë të shtyjë pagesën e ujit, nuk ka nevojë të ndihmojë me ushqime si po bën tani
pjesërisht edhe në mënyrë jo transparente, ku nuk merret vesh se kujt po jep, sa po jep, duke bërë tendera të dyshimta. Ose nga ana tjetër duhet të shtyt gjitha tjera, duhet të thotë se okay, mos pagoni më taksat, mos pagoni më dritat, mos pagoni më ujin, edhe të vej derë më derët me qese, me ushqime, me timor shqimori, një gjë që nuk po ndodh në asnjë vend të botës. Në të gjithë botën ajo që po ndodh është që qeveria po merr përsipër një pjesë pakave të sektorin privat, si pasojë e gjendjes së jashtëzakonshme. Ilir, nëse ndan keni mendim? E mendoj në të njëjtën linjë, ndoshta me një kombinim të faktorëve. Pra krahas nuk do të ishte ndoshta për pagesa totale për atë të gjithë pagave të sektorit privat, pasi besoj që do të ishte sforco pak për kushtet e Shqipërisë, por ajo që është e rëndësishme është ndihma që ofrohet në këtë rast dhe që duhet dhënë, së pari duhet marrë parasysh faktin që ndihma duhet jepet pa kurfar diskriminimi dhe të jepet në kushte të barabarta të gjithëve, dhe së pari kjo ndihmë duhet të fillojë nga ata që janë më në nevojë dhe ata që e ndihen në mënyrë më të drejtë këtë krizë. Është pak e vështirë që me të dhënat që ne kemi ta konvertojmë në një paketë plot ndihme pikërisht në këtë drejtim për shkak të nivelit të shpërhapjes së nivelit të varfërisë apo të personave që janë të punësuar apo të dy punësuar që e komplikon pak çështjen. Por gjithsesi unë prap do të isha që ndoshta një kombinim të dyjave, pra edhe me një shtyrje të taksave, siç ka propozuar apo siç është duke kryer Serbia, e cila mund të rritej me fundin e krizës. Unë vetë do doja që të isha optimist dhe pozitiv që kjo gjë do të përfundojë përpara verës dhe do të kemi mundësinë që duke nisur nga qershori ekonomia të kthehet sërish në shinat e saj. Atëherë gradualisht mund të shihet pra ndërtohet një skemë se si detyrimet e biznesit të fillojnë dhe të rifuten gradualisht pas kësaj periudhe, pra kur jeta të fillojë normalisht. Ndërkohë që ajo që është e nevojshme si suport është që duhet të jepet në mënyrë të drejtë për drejtë atyre që e ndiejnë këtë efekt, veçanërisht atyre që janë të lënë pa punë dhe që nuk marrin rrogë. Po është realisht shqetësues impakti që do ketë në varfëri. Mesazhet që vijnë pafund, por një për shembull që zgjodha është jam një zonë që punon të tregu me dresses, biznes i vogël me xhiro 8 deri në 10 milion lekë. A përfitoj nga kjo pakt ose ne kemi që 3 muajt nuk po merrim pagën më përpara. Tani nuk do marrim dot as pagën e qeverisë, sepse me sa duket nuk ka aplikuar dhe nuk do e marrë dot as për datën 10 prill. Pra shqetësimi mbetet që me mira njerëz që janë pa punë dhe janë nuk din ku të plasin. Qasja e qeverisë ka qenë përkundrejt përballimit të pagave për bizneset, kategoritë e bizneseve të cilat janë mbyllur zyrtarisht. Po, mbani mend që fillim doli paketa 300 milionë euro. Ku është varfëria më e lartë? Po them diçka. Po agron? Po thashë, duhet të kemi të ndajmë gjërat. Në të parë ne kemi dy aspekte. Ndihma për pagat nuk është ndihmë për ekonominë, nuk është ndihmë për bizneset, por është ndihmë për njerëzit. Ndihma për bizneset e saj është tjetër gjë dhe nuk ka lidhje me ndihmën për pagat. Kjo duhet të jetë e qartë. Masat ekonomike, paketa ekonomike nuk ndihmon biznesin, ndihmon të punësuarit që kanë Nuk ka rëndësi ku punon, biznesi i madh i vogël, po ndihmon një individ që ka pagën, mund ta ketë pagën e ulët, 160.000 lekë. Gjesticioni social thjesht për të ndihmuar personat që mbeten pa punë. Padyshim që stimuli ekonomik që do të jetë për të mbajtur bizneset në aktivitet, kjo është diçka tjetër që nuk lidhet, janë të lidhura patjetër me njëra tjetrën, por që nuk mund të zëvendësojnë kursesi njëra tjetrën. Nëse i analizojmë një nga një, paketa ekonomike është absolutisht e paqartë, është e pamjaftueshme, është përjashton jashtëzakonisht shumë njerëz, nuk mund nëse sylimi i paketës ekonomike ishte që të jepim një numër sado të vogël të punësuarish, të jepim likuiditetin për të balluar shpenzimet mujore të familjes, dakor? Kjo gjë nuk do ndodhi sepse siç tham brenda datës 20 ka të njëjtët që teorikisht do marrin 260.000 lekë, do të paguajnë 240.000 lekë për sigurimet. Kështu që kjo paketë praktikisht nuk ka efekt. Kështu që nëse ndërmerret një iniciativë e cila nuk ka asnjë efekt, është zero se nuk është marrë. Kështu që mund të themi që për rrogat nuk është marrë asnjë iniciativë, ose edhe sepse ajo iniciativë është totalisht pa efekt. Dakor, ose efekti është prej 2.000 lekë të reja në muaj. Një muaj, sepse kjo paketë ekonomike vlen për një muaj. Nga ana tjetër, nëse shojmë se çfarë për qeveria për biznes, është ai i famshëm 100 milion euro i famshëm si kredi sovrane për bizneset. Edhe ajo në mënyrë ileqare, do thoshta e lidhur me pagat, që s'ka asnjë lidhje me pagat.
në kuptimin që nuk Pra mund do të kërkosh të ishte e pa specifikuar dhe pastaj biznesi do ta zgjidhte vetë, jo detyrimisht për pagat. Absolutisht, nuk mund të jetë lidhur me pagat, nuk mund të jetë lidhur me pagat. Në asnjë vend të botës nuk është lidhur me pagat. Kredit janë që ndihmojnë biznesin për të përballuar shpenzimet e tjera që kanë. Nëse synimi i qeverisë, siç duhet të jetë synimi i qeverisë, është ai që të mbajë në këmbë dhe të ndihmojë që ajo ekonomi që ne kemi ndërtuar në këto 30 vjet mos të shëmbet, mos të zhduket me kalimin e kohës nga kjo krizë. Dakor, nëse ky është qëllimi, ato 100 milionë euro duhen për të paguar mirëmbajtjen e makinerive, për të paguar kostet në bank, për të paguar investimet që janë bërë. Faturat pa paguara, po. Faturat pa paguara. Dakor, për të shmangur falimentimin, prandaj duhen. Pra, dhe kjo rrugëdhënie e suksesshme thonë Ilir, po. Në këtë pikë do të bashkohem me zotin Sher, pasi e shoh me gjithë ofrimin e kësaj pakete për atë 100 milionë si garanci, e cila është ofruar si një ndër paketat për të ofruar për të mbështetur biznesin, është ndoshta një ndër pikat cilat unë jam pak skeptik që në realitet mund të japi efektet e dëshiruara për mbështetjen e biznesit. Së pari e shoh pak jashtë jo realiste për thënë të drejtën që një biznes i cili mund të jetë në vështirësi sot për shkak të krizës së krijuar mund të shkojë në bank për të aplikuar për të marrë një kredi për të paguar pagat. Është tepër e vështirë. Domthonë jashtë çdo realiteti që një biznes që ka arritur në një pikë të tillë që nuk ka likuiditet për të paguar dot pagat, logjika ekonomike do thotë që ai duhet mbyllë biznesin dhe duhet nxjerrë njerëzit në rrugë dhe nuk do thotë që duhet shkojë në bank për të marrë një kredi për të dhënë pagat personave të cilët nuk punojnë. Nga ana tjetër, ka dhe diçka që merret e mirëqenë që ofrimi i kësaj garancie e bën të mundur dhënien e kredisë. Ndërkohë që nuk është kaq e thjeshtë, sepse marrëdhënia midis bankës dhe po do të shihet aftësia paguese e klientit thoshte, që praktikisht është pa nevojshme vendima e qeverisë. Pavarësisht garancisë që ofron qeveria, banka do ta shqyrtojë çdo klient që vjen në bazë të kritereve që ai plotson ose jo për të marrë një kredi. Dhe shumë prej bizneseve ndoshta nuk e kanë këtë mundësi. Shumë prej bizneseve kanë, ndoshta mund të kenë marrë një kredi në një bank dhe nuk mundet që të marrin dot një kredi tjetër pavarësisht se pastaj kanë një garanci shtetërore. Kështu që shoh shumë probleme për skemën e ofruar dhe unë do të isha që ai likuiditet, 1 milion euro që janë ofruar, mund të përdorej fare mirë në me të tjera që do ndihmonin drejt biznesin. Siç mund të jetë rasti i paketës të TVSH-ve të banuara apo të borxheve që shteti mund të ketë kompani private. Agron? Pra po ta marrim kështu, nëse mund ta bëj, sasia e madhe parave të premtuar ishte 300 milion euro që tha kryeministri, që të më shumë po vjet re që po zvoglohet në çfarë është impakti real në ekonomi apo jo. Se bëra edhe me vizuale gjithë këtë. Këtë 300 nuk isha dëgjuar 100 milion euro në fakt nga Rama, po në fillim kryeministri tha 300 milion euro paketë për ndihmuar ekonominë. Dakor, ne kemi ka një problem shumë të madh në Shqipëri dhe me që më pyetet se si duken gjërat nga jashtë. Po. Ka një diferencë shumë të madhe midis çfarë thuhet e çfarë bëhet. Ne jetojmë në dy realitete praktikisht. Një gjë është se çfarë thotë qeveria, dje për shembull dëgjova ministrin e ekonomisë që foli për pothuajse 2 orë në opinion, duke thënë një mal me broshko fatkeqësisht, që janë totalisht ndryshe nga ai që është realiteti. Jap një rast shumë të thjeshtë. Ta po fshihen pas faktit, duke thënë që ne do ndihmojmë gjitha bizneset që ne u kemi urdhëruar që ta mbyllin. Dhe deri më sot s'kan bërë asnjë gjë për ata që pavarësisht se qeveria nuk i ka mbyllur, po janë të mbyllura, sepse un jam dëshmimtar i faktit për marrë një leje nga policia për të lëvizur, mua më duhej për drejtorat e kompanisë dhe ishte një gjë pothuajse pamund, na u deshën javë për ta marrë. Dhe është jashtëzakonisht shumë e vështirë të lëvizësh. Pas orës 1, duhet të lëvizësh në atë kapatin kohë që është. Pavarësisht se qeveria nuk ka mbyllur, por shumë fasoneri, shumë biznese janë mbyllur sepse nuk kanë më treg, nuk kanë më ju anë tërhequr, ju anë anulluar porositë. Kështu që nuk mund të fshihen pas faktit që jo po me që unë nuk kam thënë mbylleni atëherë unë nuk mund të prisni që qeveria të ndihmojë. Dakor? Kështu që ka një problem shumë të madh, dhe një diferencë shumë të madhe midis çfarë thon e çfarë realisht ndodh. E pam me ndihmën e famshme të pagës luftës, ja. E pam me kredinë e famshme me 300 milionë euro që jam kurioz të di se sa veta mund të kenë marrë ato para nga qeveria, nuk kemi të dhëna kuptohet. Kurse nëse krahasojmë me çfarë do të perëndim është e qartë, nëse thonë do paguajnë 80% rrogës, paguajnë 80% rrogës. Në Angli, unë kam një kompani në Angli, edhe më bën drejtori i kompanisë më tregoi që
ditë, 3 ditë pasi qeveria angleze kishte vendosur që do pagonte 80% atyre që ishin humbur vendin e punës si pasojë e koronavirusit, ishte ardhur emaili nga qeveria ku tregonin se çfarë duhet të bëj për të marrë për të marrë 80% të rrogave. Plus një listë shumë e madhe me lehtësime tjera. Tani unë nuk po them që qeveria shqiptare ka të njëjtat mundësi që ka Anglia. Po them minimalisht që çfarë premton, atë pak që premton, duhet ta bëj. Kuptoj. Faktikisht kjo nuk do. Duket e thjesht, por duket është një botë e tërë që i ndan këto dy perceptime, çfarë themi dhe çfarë do të bëjmë. Ndërkohë dhe hilja tjetër me sa duket është ku lejohen disa biznese të funksionojnë, siç janë komisariat, por nga ana tjetër nuk marrin dëshpërblim, por nuk ka makina që ato të bëjnë punë. Pra është kjo pjesa e shqetësimit të paketës. Ju falenderoj të dëgjoj se keni diçka për të shtuar në fund. Shiko, e vetmja që unë do të thosha është që dy qasjet janë të krizën e kalojmë. Ose do të përballemi me koston sociale pra për të ndihmuar të gjithë ata që kalojnë të papunë dhe që mbeten dhe që kalojnë në varfëri dhe që duhet një ndihmë masive nga ana e qeverisë, ose duhet që qeveria duhet i parapërijë kësaj gjëre dhe të mbështesi dhe të stimulojë mundësisht aktivitetin e biznesit aty ku mundet. Mendoj që në rastin e Shqipërisë ka vend për të ecur për këtë në drejtim të kësaj të fundit, pra do të shpresoja që gjatë ditëve të ardhshme të kemi një hapje të paksa të tregut në mënyrë që ato aktivitete ekonomike të cilat mund të kryejnë në kushte të kufizuar aktivitetin e tyre të kenë mundësi që të bëjnë kështu. Kam përshtypjen që qeveria do ketë një paketë tjetër sepse ka patur diskutime për datën 15 prill do bëhet një ofertë e dytë. Shpresoj që të paktën këto shqetësime që kanë qenë shumë publike të merren parasysh. Agron të falenderoj që pranove të ishe në studio dhe të uroj të qëndrosh i sigurt atje ku je. Gjithashtu Ilir, faleminderit që pranuat. Faleminderit. Ndoqët emisionin Ekopolitikë, në pjesën e parë munduam të hedhim dritë mbi çfarë mund të bënte Banka e Shqipërisë ose çfarë sheh Banka e Shqipërisë për sa e përket ekonomisë shqiptare. Është akoma e pasigurt, pra çfarë tha guvernatori është që gjasat janë që të kemi rritje negative për këtë vit. Po ashtu shqetësim ka qenë kursi i këmbimit dhe rekomandimi është që duke qenë se është kërkesë ofertë, askush nuk e di nëse do të zhvlerësohet apo vlerësohet moneda. Ndaj kushdo që do të thyej parat kursimet e tij të tregohet jashtëzakonisht i kujdesshëm. Diskutimi tjetër ka qenë për sa i përket asaj që njihet si para helikopter, por që Banka Qendrore të printoi para për t'ia dhënë qytetarëve në formën e paras kesh dhe u shpjegua edhe nga guvernatori pse kjo është një teori e papërdorur ndonjëherë dhe me pasoja negative në ekonomi, kryesisht për sa i përket inflacionit. Ndërkohë me dy të ftuarit e fundit diskutuam pikërisht për masat e marrë nga qeveria shqiptare, për politikat fiskale e cila ka harruar ose nuk ka marrë parasysh të gjithë shqetësimet e komunitetit biznesit dhe po ashtu parat që ja dhënë qytetarëve kryesisht në pagën e luftës nuk kanë qenë të plota dhe nuk e kanë përfituar dot të gjithë. Është një situatë jashtëzakonisht e vështirë, nuk ka një çelës magjik, ndaj dhe transparenca, komunikimi me të gjithë grupet e interesit është jashtëzakonisht e rëndësishme. Informacionet ndryshojnë patjetër nga dita në ditë dhe qeveria do të adaptohet me informacionin e ri dhe do të marrë parasysh të gjithë shqetësimet e qytetarëve dhe të bizneseve. Shqipëria është një vend i varfër, konsumatorët janë jashtëzakonisht paktën 1 në 4 janë në kushte mbijetese, ndaj duhet çmos për të ndihmuar në këtë periudhë të vështirë. Le të shpresojmë.